Shqipërit. Ati janë të Shqiptarit. Ati janë Prishkërit. Ati Kaftarit. Fjale e ka Luciana, e cila është një përnesh me plot fjale. Një qytetare modelit të vendi, e cila detiru me lanë Itali e me armë mbrojt tokat e fëmis saj. Dhe ditë natë Asë që qëtë Kastravit, ashtë! Ajë shqiptarme! Në kupara shqiptarë. Në lejoni të ftoj të vitë. Bravo! Që vrejnë zërin për kaudat e drejta Shqipërisë. Nuk jam shumë. Do jenë me miliona! Nuk falenderoj për gjithë që keni ardhur, sepse kjo nuk është një çështje as e Zërnesit, as e Rjollit. Kjo është një çështje e të gjithë neve, sepse ka ardhur koha që të mendojmë seriozisht se këta mund na vinë na tërheqin zvarr nga shtëpitë tona secili nga ne. Na haroj! Tani, kjo ngjarja e Zvërnecit bërthen gjithë mekanizmin e pushtetit e këtij pushteti kriminal. Prandaj mendoj se përveç entuziazmit dhe besimit se mund ta mundim, duhet edhe ta njohim mirë dhe këtu nuk jap dot shumë entuziazëm se mund ta mundim, pajtohem me parafoltit që thanë se kur mbaron fjala gjykon palla, është fjalë e popullit kjo. Por historitë e diktaturave, të instalimit të regjimeve janë shumë të trishta. Prandaj unë do përpiqem them ca fjalë se si e kuptoj unë këtë që ndodhi dje dhe çfarë mund na ndodhi edhe çfarë masash mund të marrë. Pushteti i Edi Ramës mbështetet, ajo karrikja e pushtetit që se më them, Edi Ramës mbështetet në 4 këmbë. Njëra këmbë janë oligarkët. Njëra këmbë janë mediat e tyre që kontrollohen. Këmba e tretë është krimi i organizuar. Parat e mafjes së drogës që po pastrohen gjithandej dhe që po blejnë Shqipërinë. Këmba e 4 për fatkeq janë ndërkombëtarët e korruptuar. Dhe tek kjo ngjarje i gjejmë të gjithë. Gjejmë atë Artur Sheun, si e ka emrin ai nga Vlora, që na thuhet se pas ka bler gjithë ato tokat atje që i ka bler kjo ndërmarrja, i cili është në Amerikë dhe askush nuk heton këtu në Shqipëri, as policia, askush, as spaku, as treqi, se nga i ka marrë ky këto para që pas ka bler këto, edhe pse i ka dalë emri si njeri i krimit të organizuar. Na del Qet Kastrati, i cili është një nga oligarkët që ka pasuruar, ka marrë gjithë Shqipërinë. Pa dyshim na dalin vetë.
dalin mediat. Mire ka, shumë hajdu. Na dalin mediat që si që patën, as nuk e dhanë lajmin dhe sigur mos kishte dalë lajmi që e nxori vetë policia për ata policisë Vlorës që kishin bashkëpunuar me kriminellet, nuk do kishte dalë fare kjo ngjarje, nuk e di akoma a ka dalë në për mediat tona, sepse si që din, 3 mediat kryesore, ky zotëria që kemi në kryeministri, i ka bërë investitor strategjik. Ju ka dhenë pikërisht atyre është ato toka, ato investime edhe janë pjesë pra e këtij sistemi. Por na del edhe Kushneri dhe ndri Trumpin, apo jo, kur flasin për ndërkombëtar. I cili i duhet Ramës për të legjitimuar ndërkombëtarisht këtë regjim, këtë sistem kriminal që ka ngritur. Se kush është Kushneri, s'kemi nevojë ta shohim shumë, mjafton të kemi parasysh që të gjithë territorin e Gazës ai mendoj se mund t'ja jepej t'ju merrej palestinezëve dhe të ndërtonte resorte turistike atje. Mendoni se sa mund të ketë ndjeshmëri ai për njerëzit tonë. Këtu. Pra, këtu ne jemi mbledhur këtu për të protestuar përpara policisë, e cila duhet të ishte me ne, që ose ju kujtohet në ato fillime thuhet policia është me ne, por fatkeqësisht policia është pjesë e këtij regjimi, është me ata. Kemi bërë mirë që kemi ardhur këtu, po mendoj që ne duhet të ndalojmë dhe disa vende tjera të protestojmë, sot ose ditë tjetër, që janë përgjegjës. Sot. Ne duhet të protestojmë edhe përpara SPAK-ut, i cili duhet na hetoj ta që privatizokan tokat me paret e drogës dhe që na kanë rrëmbyer vendin tonë. Dhe bashkëpunimin e tyre me oligarkët dhe me politikën, me Edi Ramën. Pra, ne kërkojmë hetim dhe duhet protestojmë dhe atje. Mendoj që duhet protestojmë edhe tek zyrat e qetë katastrati që i ka dalë emri, të paktën sepse tu na vën emra ndërkombëtar, ndërmarrjes që investokan investitorësh, po kur vjen puna ne na dalin që mbrapa tyre janë kriminalët, trafikantët e drogës në Shqiptar. Dhe unë do të thoja se duhet shkojmë të protestojmë edhe para ambasadës amerikane. Sepse ky regjim është i korruptuar dhe mbështetet në ndërkombëtar të korruptuar që s'kan më interes as demokracinë, as lirinë, por vetëm para. Ju falenderoj edhe një herë keni ardhur këtu të gjithë. Besoj se u kanë shumë gjëna, edhe shumë të tjerë të flasin tek Ministria e Përbrendshme, e cila e ka humbur legitimitetin për të qenë Ministri e Brendshme, bashkë me policinë e shtetit e kanë humbur legitimitetin. Janë shndruar në policinë e mafjes,
Ne kemi ditë, po tani ka ndalë hapas. Po na thonë, ja ku jemi, ne bëjmë çfarë dume ju. Atëherë qëtësisht do marshon drejt Ministrisë së Përbrendshme për t'i kërkuar ndërheqjen ministrit i cili premton të bëjë reformat bashkë me zinxhirin e policisë të Vlorë dhe të gjithë atyre që ju kanë dalë emër të jetë të mëshirë në ferat me unikajtë të mëzjotë.
këtu, e jam lidhur këtu, bashkë me ne. E jam lidhur Shqiptare, deka tratare! Shqipëria e shqiptare! Deka tratare! Shqipëria e shqiptare! Deka tratare! Shqipëria e shqiptare! Deka tratare! Shqipëria është e jona! Jo pushtetarë! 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 Paka bash. Jo pushtetarë! Shqipëria e shqiptare! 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 Jo pushtetarë! Hajde, o sytë, hajde. Prizuni këtu, prizuni këtu, prizuni këtu, bashkë me ne. Prizuni këtu, Hajde. Shqipëria e shqiptare! Jo e qëtë kastrati! Shqipëria e shqiptare! Jo e qëtë kastrati! Shqipëria e shqiptare! Jo e qëtë kastrati! Shqipëria e shqiptare! Deka tratarve! Shqipëria e shqiptarve! Deka tratarve! Shqipëria e shqiptarve! Deka tratarve! Shqipëria e shqiptarve! Deka tratarve! Eja shqiptarve! Deka tratarve! Eja shqiptarve! Shqipëria e shqiptarve! Deka tratarve!
Shof energji pa fund, sepse të gjithë ne jemi të bashkëpunuar dhe të vjenëm nga kjo klasë politike. Do të bezveçaja nga Edvin Ramović, Kretari.
I përdori sistemi, tani ka nikur, se kanë ata, kanë frikë të vinë. Ja thash troshtë se, juve shteti do të hedhi që nesër poshtë. Se ja, ta njerës shteti I bëri kurban. Kjo është një mësim për të gjithë policët, që të banë pjesë e popullit. Bravo! Bravo! Dhe këpër, asja, që të jemi poshtë. Përmilci, Riongi, Gjorisa, Dursi, Dukati, Randa, Speranza, me mira këta, ja të njëjtët njerëz, ta nuk po bëjnë resorse, ta po bëjnë qytete madhështore, po bëjnë buqete të mëdha. Nuk di kush do vi aty. Ata nesër sjellin njerëzit, pas nesër do ju marrin ujin. Shqipëris, sot Shqipëria, të jepi pavarësim Vlorës. Rikëni legitimitetin. Luqite! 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 Shqiptari 3 dite ka memorje, por Shqipëria jeton prej 2600 vjetësh dhe nuk do lejoj të shkama, të na marrin fundin, të na marrin dorme, të na bëjnë për njëri tjetri, për vlefin, për motratan që ka marrë mërtimi. O son, o kur, të japim Shqipëris ato që meriton. Shqipëria shqiptarve, dhejtë e tralltarve. Dhejtë e tralltarve, Shqipëria e shqiptarve, dhejtë e tralltarve, Shqipëria e shqiptarve, dhejtë e tralltarve, Shqipëria e shqiptarve, Shqipëria e shqiptarve, dhejtë e tralltarve.
pjesë shqiptarë, ta që janë këtu dhe janë të pas telefon. Unë kam me musatarët e shumë të mirë, po protestu, jo dhe ashtë të mirë, jo të shumë të ashtë, mi këtu. Musatarët e ne jemi rinjë që qohemi për drejta tona, ne jemi rinjë që vdesim në autostrada nga adrenalina, dhe s'po vdesim për atë. Ku ka qenë më të rëndësishme? Në çdo dokument shkruhet Shqipëri, Albani. Kështu që ju lutem, dua që çdo rrjet social ta përdorni hapni një kanë efekt, çfarë do të jetë, vetëm për të thirrur dhe për të ndetur protestën një muaj. Nga qytetarët, se do ishte një protest e pakët, dhe sot që po shikoj, asnjë media, jo përfaqësuesit e politikës 36 vjeçare nuk është Asnjë majoranca! Ngrihen! Dhe do të ngrihen për vendin e tyre! Për të drejtën e tyre! Për kuptimin e tyre! Se të shqiptarët nuk kanë mbajtur serbin, nuk kanë mbajtur grekun, nuk kanë mbajtur rusin, edhe asnjë pushtus dhe jo më të mbajnë pushtusin shqiptar, që ka shitur shpirtin! Bravo! Shqipëria është e shqiptarëve! Dhe jo e tratarve! Ky popull, këto shqiptar, ato nëna që qaj për fëmijët e tyre, ato vëllezër që qaj për babait e tyre, që e kanë jashtë, to fëmijë, to prindër, qaj dhe vajtojnë për familjet që sot muaj nga ky shtet, nga ky sistem politik i qendur. Dhe sa të durojnë të shqiptarë, po i sosi të rrimi një sërë, se që sot, u sheshi është plot, po parti, po politikan. Shqipëria e shqiptarëve! Deka e tratarëve! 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 Kushtë se shqiptarët nuk shohen pa parti politike. Kuptoni që këto parti politike anti-shqiptare kanë fut trima të Shqipërisë në vrasje, në përpuqje, se kanë përdorur. A nuk është të dushme që mbi 20% e popullsisë janë në hasëmërisë rezultati kësaj politike anti-shqiptare. A nuk është të dushme? Fjala për Gert Rogli. Po kur nisëm me patronazhimin, kaloj me përdorimin e dhënave, kaloj
editimin e kadastrit dhe jemi sot në Rjog, në Sef, në Vërnec me vjedhjen e pronave. U duk si që e ullët e vogël, editimi të dhënave tona, po japën atë një gjë shumë e madhe. Po shkon në shpopullim. Ishte një qytetar që kishte ardhur nga Gjermania dhe donte të fliste, emrin nuk jam marrë mend, është i lutur që të thotë. Brema Shqiprimin, brema detar! Quajmë dhe në ekipë Kallari, forcar me origjinë dhe banim në Gjermani. Duat ju them se sot ma kini bërë zemrën marë! Bravo! Agresif, fatali politik, kjo është Shqipëria! Duat ju them se atyre amshorve të tjershëm që shërnin qdo nërë dhe vajtë shqiptare! Hajdeni me praparit këtu të shikoni se s'jashtë! Hajdeni këtu të do të shikoni se si preke nënat vajzat e shqiptarve! Por, mos karen! Përsaj përket, asaj që po ndodhë të Shqipëri dhe po i drejtojmë, pikërisht kryeministri tim! Jo, s'është joni, jo, i nuk është joni. Kryeministri tim që ka votuar unë, e kanë votuar ajtusët dhe kriminalët në këti vend! Dhe atleu i nuk është partia, po Shqipëria! Gjitoj, me emër, të statit dhe të shqiptarve gjithë bashkë. Mos talni para pa drejtësit, mos eshti para pa drejtësit, Shqipëria ndahet vetëm në dy kategori. Shqiptar të mirë dhe shqiptar të këqij. Nuk ka tjetër. Sot janë mbledh shqiptar të mirë dhe me qindra mirë të tjerë kemi në Prishtinë. Është koha të japim shkelmin eksperimentit tonë të 5 vjeçar që quhet efekti shok. All eksperimentuan me ne shqiptarët. Ti themi po, ftoj një qytetar nga Rjolli, që shumë për jush në është nga ta, qytetar model, një ish polic, i cili ka heq gjaketën se ka faqën. Bravo! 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 Sepse policët e mirë të këtij vendi nuk bëhen falë me krimën, nuk bëhen falë me mafjen, nuk bëhen falë me oligarkët, frakmalla. Bravo! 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 Jo se s'di me folë, jo se s'di me kontrolu vetën, por baqemi që kë popull është mirë këtu, vetëm e vetëm për një thire që është bërë nga Vlora, apo ne nuk e dim se ko. Bravo! Ky popull është një popull mas e tërgjeshëm që kjo forcë politike e dy krave nuk funksionon dhe duhet hequr, duhet zhdukur. Bravo! Nuk është koha me folë shumë këtu, se të gjithë dim me folë, por tu është me bëhë thirrje. Ju lutem, edhe atyne që ne kalojmë dhe mëllëm shpirti kur i shoh tu pikë kafe dhe shokët e vetë. Bravo! Bravo! Mëllëm shpirti kur i shoh në kafe që dëgjojnë dhe flasin për keq për qeverinë dhe për jetën që ata po bajnë sot në Shqipëri, dhe kur vjen puna për të dalë zot pros dhe vetvetes dhe familjes tij, nuk ka të pa. Ai qytetar që nuk dirët nuk e letër, jo se nuk dënë, ai ka frikë,
ju lutem gjithë popullit shqiptar. Largoni frikën. Pse të kesh frikë për pronë? Bravo! Bravo! Unë ju them, me gjithë zemër, nuk e kam besu që populli shqiptar, pa asnjë forcë politike, mlidhet ka shumë sot. Ja keni kaluar. Shpëndajni live-in për tjerë sa më keni asnjë mirë, dhe shpëndajni sa më shumë live-in që ta marrë vesh gjithë shqiptarët që të organizohen i gjithë mbjelljen e vizitit në vazhdim. Shpëndajni live-in, komentoni sa më shumë shojnë e mikëve tuaj si njoftim që të mbjidhen gjithë marrin vesh për këtë protestë për gjithë shqiptarët, shqiptarë i kanë kemi marrë ministrisë brendshme. Shpëndajni sa më shumë për shkak që nuk kemi shumë pak media, vetëm dy kamera janë nga televizionet, nga media tradicionale. Shpëndajni sa më shumë live-in ta marrin vesh gjithë shqiptarët. Atëherë një specialist të mjedisit i cili për 2014 me shumë specialistë të tjerë që ju shpeshherë nuk ishte në media, pas media Po boss, shpëndaj që ta marrë vesh gjithë e s'kjesi media, po ha fare, o boss, bin fare nga live-i ty. Shpëndaj, në zgojnë TikTok-i këtu, shpëndajni për të mirën tonë, për të mirën e gjithë, qa të thot bëjë ty. Faleminderit gjithë. Bravo! Në moment në dyre të mirë. U shikon ka shumë njerëz të mbledhur për një çështje si kjo e mjedisit. Po jo vetëm e mjedisit, po Është e pronës. E kupton se Shqipëria ka ende shpresë. Shqipëria nuk ka marrë fund. Po kjo Shqipëri që shoh sot si Shqipëria e viteve 90. Atëherë kur qindra njerëz i qytetarë, u mblodhën në shesh për të hedhur statujën. Quando ideale të një vite demokraci që po i shohin që po ne shkeli për ditë. Të gjithë përfaqësuesit të klasave politike pasi përjashtim majtas e djathtas. Forta këtë parë. E tha që unë kam këndvështrimin tim si ekspert i mjedisit. E për fat ke i shoh që Respektet gjithë ju, faleminderit. Ore, bëjmë gjithë cili për vete, edhe ju që jeni aty, për shkak pamundësisë tuaj, paktën jemi ne tjerë këtu. Ajo se çka thash është mos e keq kuptoni, ato kastravesa që e keq kuptojnë, shkojnë atje ku janë, mos vim fare, trin atje ku janë. Po për ato shqiptarë që nuk e dinë që po ndodh një protestë, pati keq kuptim edhe po se shkon ke drejtoria tjetër dhe ishim mbledhur një drejtorie te Mysymshyrë dhe shkon tek ajo tek Bryli. Prandaj them që duhet shpërndarë se nuk ka, janë shumë pak të organi, vetëm dy kamera nga media. Ka 10 media që kanë në Shqipëri, vetëm 2 kamera. Ne them shpërndajni, ta marrin vesh gjithë se flitet që kjo protestë të zgjasë me ditë. Se gjitha tonë na i marrin duhet ta Ore, do të bashkohemi. Jarja më e fundit në këtë strategji kundër natyrës, strategji kundër pasurisë shqiptare, ka qenë ai ligji turshëm i vitit 2024, ligji për zonat e mbrojtura. Tur! Shikë, gjithë sa shqiptarë që ka, janë me qindra. Një organizim që buk brenda ditës. Jam brëmë që ndodhin ngjarja në vërmë. Kemi sot. Edhe që është ditë diele, ditë weekendit, ditë pushimet. Unë da me atë liqë, unë da për të shitur. Ishte pikrisht këtë liqë që kërkonë në Ka shtu thika në palc, nuk ka s'palc në, na grujnë edhe kocën. Oligarkët e financave, oligarkët që Dhe kushton vonë. Jemi vonë, për pak të duhet qohemi tani sa që...
Ja, me çuna. Atëherë, kjo që sot nisi si një protest, pasi edhe policia është mësuar me ftyrat tona se kemi 2-3 vite, por sot Ramovicin, policin, opozitën, i ka po kafit, falë angazhimit tonë. Do jetë një faqe në Facebook, një hashtag revolt. Të gjithë ata që do marrin kërcënime nga politicianët, nga bandat, do i publikojnë dhe do i demaskojnë të revolt. Bravo! Unë isha një smëtarja se proteste. Bravo! E Ramovicin që i njësarja këndëror. Tani u shtaj shqiptarët dhe njakët, që ja knojnë edhe herë fallën e kukë si desha digën nga Shqipëria. Bravo! Edhe t'i jemi me kanalin e Lana se t'i rafë me shkop. Ata nuk janë shqiptarë. Ata janë qaftarë që të prishur, që të pirsa. Hashtagu të jetë revolt. Në Shqip revolt të jetë hashtagu me postura. Tani do flasin një djalë i ri, një aktivist model. Dhe pastaj do ketë edhe një person që të flasë 3 fjallë dhe do marshojnë drejt kokës së krimit atë. Dëgjojnë besoj. E banorëve të Freneci, ata dhe duhet të këndojnë bashkë në shesh të gjithë. Nuk në i mori Turku, nuk në i mori diktatoria, në i mori Roma dhe oligarkia. Bravo! Nuk diktatoria, në i mori Roma dhe oligarkia. Nuk në i mori Turku, nuk e mori Turku, as diktatoria, në e mori Roma dhe oligarkia. Oligarkëve, krimit organizuar, po përket maskarejnëve politikanë që kanë qeverisur të shtrisë e shtratite. Shqipën e pjashme, maskarejnë që mbanë me taksat tona, drejtor policie, kanë thënë që ka shkuar protestesi dhe ka bërë dhunë dhe ka thyrë kanë tjerë. Jam gjetur në momentin e dur, ku kam filmuar rëmbimin, kam filmuar rëmbimin e protestuesit. Një akt i tillë, 35 vite nuk ishte ndodhur, rëmbim para syve të qindra policëve, nuk ishte ndodhur, dhunim, ka quajtur me dur, njerëz të pasuar të protestuesit. Dhe kjo është e pafarshme, prandaj që ndresa juaj shesh është shumë e rëndësishme, edhe banorëve atje u jep zemër. Ne jemi qartë ati që zona e mbrojtur nga
Faleminderit gjithë ju jeni këtu. Shpërndajeni për të mirë të gjithë secilit, për njëri tjetrin, bashkohemi të gjithë. Po lejoni t'ju them se po na grafisin, po Do të jemi më shumë. po na poshtroni. Fatmirësisht është një protestë shumë e mirë. Kjo më gëzon. Me vini për protestën e Valbonës për hidrocentralet, jo thoste, nuk po ndodh asgjë. Valbona është e mirë që po ka vetëm të fali kohë për të kaj. Jo zoti kryeministër, keni shpirtëruar këto pronë shqiptare, keni shpirtëruar këto hapësirë publike, keni vjedhur dhe grabitur dhe krye, sa e një Ramës krye shtetit që ndrojnë banda të cilat ne kanë marrë sek. Kjo revolt, si shduket duart që kishte drejtoria e policisë, ama kokën e ka të kryeministria. Atëherë marshojmë dhe kokës e kuqetjes e kapit.
Respekte, bravo. Ej, për gjithë ju që nuk jeni pak të nuk jeni këtu, bëni diçka të mirë nga vlej. Kjo është ajo, gjithë se cili du të bëhet është shpreha që themi gjithmonë, gjithë se cilin du të vetë dorën tek ai guri, ta shtym të Ortegun e madh që është mbledh me korrupsion, me shumë padrejtësi ndër shqiptarëve, çfarë s'po të bëjnë, nuk e di sa do mbajnë më, do të vi deri tek dera e gjithë se cilit nga ne. Sa shqiptarë kanë ikur nga Shqipëria për shkak se janë detyruar nga pamundësitë deri në dhimbje kanë ikur nga kushtet ekstreme. Jemi te kryeministria. Nisëm të drejtoria të ministrisë, drejtoria të policisë Tiranës të ministrisë. Shkum të ministria brendshme tani jemi te kryeministria për të kërkuar drejtjen dhe anullimin e projektit dhe shumë padrejtësi tjera që kanë bërë ndaj shqiptarëve. Realisht është një nga protestat, tamam siç e tha dhe ideali është revolt, jo protestë organizuar, thjesht nga dje, nga ajo që ka ndodhur dje në Vërnet, u organizuan shqiptarët dhe kjo duket më shumë se sa revolt, është një zë që na bashkon gjithë, sepse nuk është lloj organizimi. Madje unë thash edhe në fillim që ndodh diçka, unë shkova tek drejtoria e policisë e shtetit shqiptar që është ku shkon tek rruga Bardhyl. Për keq kuptim, ishin mbledh pak shqiptarë atje, por pam që pjesën e madhe ishte tek drejtoria e policisë të Shqipërisë. Prapë u bashkua dhe ja ku jemi gjithë këtu. Edhe ju jeni bashkë me ne, gjithë ju që jeni duke na ndjek, për shkak pamundësisë tuaj jeni duke na ndjek nëpërmjet Facebookut dhe shumë media të tjera online, për shkak se mediat e tjera tradicionale, televizionet janë shumë pak në numër 2 ose 3. Dhe nuk e di ma janë live apo jo, thjesht ndoshta kanë ardhur për thjesht mu dukur, mund marrin plane, por nuk e di a janë transmetim live apo jo. Kena e konfirmojmë ju që jeni në përshpi, nëse ka media që po e transmetojnë realisht e revolt që e fare. Atëherë, që kësaj pune të shkojmë dhe në fund, kush postat të përdojë hashtagun, unë isha nëse prapë.
Va, po jam këtu, unë isha këtu, ti thu rruj krau. Po ke mundësi, po s'ka mundësi qite para vitit. Po s'ka qa bëhe, po që ma mërë këtu, jam me dy, për he. Unë zë ta bëjmë me dashë, ja kupto. Pardon, qa duhet me bo? Merme me Torina. Se në ka marrë poshtë, për e vra e tjerë. Si me nosët qitare. Ne kemi në Berlin, jemi në Span, jemi për ta, jemi të smerë. Të lodhëm. Cittadini,
gjëra, si dikush që ka, se kemi umër dhe llogaritan, 13 vjetë në protesta, me armët kimike, tu kemi që. Kinezën drita, zonë. Nuk po e drejtojnë me Shqipërinë. Bravo! Armët kimike. E mbani mend si erdhi dhe tha, sa kishte marrë pushtet. E të gjithë mendonin se do vinte me një vizion tjetër, po ishte vizion komplet tjetër nga ai që duan. Bravo! Që nuk do ta lëm Shqipërinë në mes të rrugëve. Mos e lejoni, prona është të shenjtë, prona është faras me jetën, prona është drejt kushtetuese. Është turp. Sinqerisht jam ndyer tepër zhgënjur si shqiptare. Jam ndyer e thyer, jam ndyer e trotuar. Policia krimi! Ne thyemi sepse themi që policia maqedonase na shkrin pasaportën, na trajton keq, Greku na trajton keq. Po si mu na lejon si na trajtoi policia shqiptare? Nohet shqiptari, të riqet pap, rëndehet në sytë e tyre. Po doni kapçeni! Po ne mos të fitoni. Gjitha ato polici duhet të shkarkohen. Të shkarkohen të gjithë ato polici të cilët bashkëpunuan në rëndim, sepse demokracia është përdorimi i tyre.
ato të shkarbohen në boqë edhe firmës private edhe asaj fiqës licenca. Ne jemi shqiptar, nuk duhet të nëvëllojnë të nëvrasin në ndrojën tona, në tokën tonë. Shqipëria e shqiptarëve, ne kjetratarve. Shqipëria e shqiptarëve, ne kjetratarve. Shqipëria e shqiptarëve, Tani që ne jemi shumë dhe sot spontanisht u mblodhëm kaq shumë, imagjino sa shumë mund të mblidhemi po të organizohemi për të mbrojtur Shqipërinë dhe atëzeun tonë. Ne nuk për interesat politike të asnjërs palë dhe të asnjë partie politike. Ne jemi sot këtu për të mbrojtur atëzeun tonë, për të mbrojtur Shqipërinë tonë, për të mbrojtur fëmijët tonë nga mafia, ajo që ndodhi tjemu të sotit dhe cili të policisë shtetit, të lunohemi është këta prenur. Anullo projektin, për më të gjoni vetëm një moment. Projekti është vetëm një, ajo që do zgjidh një herë mirë të problem është anullimi i ligjeve që na çun në këtë pikë. Është anullimi i ligjeve për zonën e mbrojtur. Ta kthejmë ashtu siç ishte më përpara, ai ligj i dashur ku ne nuk ndërtonim dot në tokën tonë të mbrojtur, sepse ishte zonë e mbrojtur. Ai është ligji që të vazhdojë dhe të qëndrojë. U ndryshua ligji me justifikimin se do përfitojnë banorët e zonave. E keni parë prej 4 muaj çfarë përfitojnë banorët e Rjollit. Thjesht po dhunon në tokën e tyre dhe po ju plaçkitet ajo tokë që me mund dhe sakrificë është mbajt nga të partë e tyre. Sot po zonës për nesër do ndonë proces të Shqipërisë. Dhe ai duhet të nëzimi, dhe ai duhet të kërkojmë anullimin e ndryshimit të ligjit e zonave të mbrojtura, anullimin e paketës së maleve, që duhet na prek çdo ditë më shumë bashkë. Paketa maleve të na prek që se cili për tonë. Ndaj duhet të jemi të gjithë bashkë. Nuk duhet të ndalojmë derisa paketa maleve, ligjive si zonë strategjik të anullohet, gjithashtu të anullohet ligji për zonat e mbrojtura. Ka shumë qytetar bashkë, ju ftoj që të bëjmë një thirrje për përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Edi Rama frikacat, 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 Edi Rama frikacat. Ne duhet të kërkojmë edhe pushtetin e ndërkombëtarëve. Një gjë shumë e sigurt, e kam konsultuar me shumë ekspertë të mbrojtjes mjedisit, prej 4 muaj që merrem me Rjollin, normalisht kam takuar shumë mbrojtës mjedisit. Është një gjë shumë e qartë. Bashkimi Evropian ka dalë garant i ndryshimit të ligjit të zonave të mbrojtura me justifikimin se nga ky ndryshim do përfitonin banorët e zonave. Jo të dashur shqiptar, nuk kemi përfituar. Ndaj Bashkimi Evropian si garant i këtij ligji duhet të ndërhyjë menjëherë dhe të detyrojë qeverinë që ta tërheqë këtë ligj. Nuk është vetëm projekti internetit, nuk është vetëm Rjolli, por është e gjithë Shqipëria që duhet të mbrojë. Ajo Florë Dashur që na solli pavarësi, uroj shumë që sot na bëj bashkë që të mbrojmë këtë Shqipëri, që shqiptarët të parët tanë ka mbrojtën me gjak. Ju lutem, sot, nesër dhe çdo ditë të jemi këtu, gjithnjë më shumë. Ne hidhëm poshtë, ne Shqipëria tjetë shqiptarëve, nuk kemi nevojë për politikarë, nuk kemi nevojë për
Pastaj të martën është protesta tjetër të shohim çfarë do të vendoset sonde, çfarë do të ndodhi sonde. Anulla projektet! Anulla projektet! Unë kam një mesazh për krye oligarkinë e këtij vendi. Mafia Soros. Shqipëria është shqipëve, jo e sorrave. Shqipëria shqiptarëve. Anullon ligjin e projektet e Orbanit. Anulloni ligjin! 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 Përtej propagandës, ku tonë Shqipëri ka revolt, dhe kjo revolt është lidhur këtu sonde. Dhe kjo revolt duhet të vazhdoj nëse duam të japim zgjidhje kësaj babëzie, kësaj grabitje masive që po na bëhet. Nga strati në Saran, po na krapisin çdo cep toke dhe do rrin deri aty sa të na taksojnë ajrin e pastër që thithim në rast se nuk reagojmë. Dhe kjo është një mundësi. Nuk duhet ta lejojmë që të ikë. Prandaj, dua t'ju dëgjoj, çfarë kërkoni ju nga kjo qeveri dhe le ta vazhdojmë dhe këtë protestë. Anullo projektin dhe dorëheqje, a jemi gjithë për dhe ligjeve të trafitjes dhe për dorëheqjen e kësaj qeverie. Si doni ta vazhdojmë këtë protestë? Çdo ditë, Atëherë, protest çdo ditë deri në realizime në kërkesat e tona. Valla, kam të live-in se s'kam asnjë tjetër tu. Kush do marr? Kush s'jam unë për megafonin aty. Antoni Torini, Antoni Troviste. Dorim! Atëherë. Bravo, bravo! Si mendoni nesër për të mbledhur sërish për të partive politike antishqiptare? Bosh PS, bosh PP, bosh komunist, bosh PS, bosh bravo! Rof populli! Bravo, bravo, bravo!
Shpërndajni. Ore rrim tu si armët kimike. Jo Ramaik, mos vjedhni thanjen e Berishovicit. Bravo! Ju përshëndes, ju jeni gjithë vëllezërit dhe motat e mi. Bravo! Ju lutem, një thirrje i bëj gazetarit Marin Mema, nëse ndodhet. Ju lutem, i vetë një njeri që mund të krijojë një parti politike ka gjithë popullin e vet. Do ta mbështesim do ta mbështesim të vazhdojmë gjithë. Do ta mbështesim të krijojmë qeveri të re. Aja është njëri që thënë popin shqiptarë, e do në popin shqiptarë. Oshtrëntarë Shqipërisë, shtatë Olivë, majta zgjatas, në gjithë poshtë. Posh partia Ros Shqipëria! Posh partia Ros Shqipëria! Shqeki të thërme! Pret. Ka shti. Shqipëria shqiptarve! Bravo Paga Furi, bravo! A kërkuar
Unë që flasë këto para jush, jam një student i thjesht që vi nga populli, nga shtresa e varfër dhe nga shtresa e meshme. Një korrigjim vogël, nuk ka popull shqiptar të mirë dhe popull shqiptar të keq, ka popull shqiptar së qenë dhe popull shqiptar së mbyllur. Unë, si ndoshta shumica juaj, isha në atë divanit tim put, kur shoqë duke bërë scroll në për Instagram, shoh një vlla shqiptar që të hiqet fat. Bravo! Bravo! Si mund trija unë në divanit tim të put? Si mund trini ju? Bravo! Falenderit, ka shkisha! Politika mafioze, anti-shqiptare, pratë konstitucionale. Vëllezër dhe motra, sot klubi shqiptar është një sulm të koordinuar nga të gjithë armiqtë tanë, si jashtë, ashtu dhe brenda vendit. Sot po na mohojnë shkuar, sot po na përdosi familjen, sot po na grabisin tokat tona. Sot nuk po t'kem shqiptar të parë, sot po të pravi të qitë parë, dhe të vim këtu, dhe ta mundim ta! Nëse nuk përballemi, nëse dorëzohemi, do jetë më keq. Dorëzohemi! Ti ka bërë projektet, do të pyet asnjëri. Ço do vëllai? Ço se ne do shkojmë që solidarizohemi. Të pragun ton. Për qëllim të bashkët, ta bëjmë Shqipëri tonë. Sonë botës. Ato do të thotë, e Tirana, nëse i Berisha në sport, ja kundër nesh. Bashkohemi ne. Do të ndërtojmë Shqipërinë së bashku. Forta së bashku, mos të dërsani, gjithë së bashku, besoni të këtja juj, dhe të kshaku, të kjeri juaj afërt. Respekt! Bravo! Bravo! Mos harroni vëllezër se nuk mund të shitet toka e Shqipërisë, mund t'jepen në përdorim, por nuk ka ligj për me dhënë plam tokën Shqipëri, sepse ne nuk kemi tokë për vete. Dhe mos harroni o vëllezër e motra, toka e Shqipërisë është toka e gjakut. Dhe toka e Shqipërisë është toka e gjakut. Dhe Vlora o vëllezër është gjaku i zemrës së kombit shqiptar. Bravo! Është tërhequr zvar Vlora, po kanë harruar mjerante e marksizëm-leninizmit, e harrat që e kanë prek me dorë, që kanë tërheq zvar Shqipërinë. Kanë tërheq Shpërndajni ta marrin vesh, shpërndajni sa më shumë. Kanë tërheq zvar kur deri në sot. Poshtë komunizmi! Poshtë komunizmi! Poshtë komunizmi! Mos harroni o vëllezër se jashtë tërheq zvar një vlla i mirë i Ismail Qemalit dhe i Adem Jasharit. Është tërhequr zvar një vlla i mirë i poetit të madh Ali Aslani, sikurse edhe i akademik Recep Qoses, nderi kombit dhe nderi lavris. Ta harroj armiqtë e kombit që edhe një zotmari nëse të bëhet lavris, atë i madhi zot që u ngritet e reaguat për me i thonë stop dhënës dhe vjedhjes së pronave. Tralltar kombi! Tralltar kombi! Tralltar kombi!
kemi tonë, po kemi të fmive. Ngrihuni nxënës dhe studentë Shqipërisë e shpëtojeni Shqipërinë. Bravo! Bravo! Ngrihuni mësues e profesor patriot e mos heshni, mos u bani mjeran, mos kileni studentët. Gjerë Katriot Skënderbeu do të ndjehemi sot, çdo ditë. Do të kujtojmë atë çka ka bërë Skënderbeu. Tradhtia poshtë korrupsioni, poshtë armisht e kombit shqiptar. Herë jo ndaj turqëve, por ndaj shqiptarëve tradhtar. I bëj thirrje çdo investitori në Republikën e Shqipërisë. Mos e prekni tokën e huaj, se qeverit hajdute ikën e shkojnë e nuk kanë asë gjatë të vetën. Toka asë të shqiptarve. Ju lutëm, mos në rahdoni kur ligje me shqipë asë një plan tokë në Shqipëri. Zoti ju ruajt, Zoti ju ndërojt. Shtukëni! Vdekje tradhtarëve! Kush më bukur se profesor Lushi mund të ndisë gjithë të gjërat. Në vazhdim, Shqipëria këtë muaj dhe në vazhdim është shëlbon nga shumë skandale. Ndër ato skandale që po mundohen të heqin vëmendjen, është edhe takotësia e dy palo shqiptarëve për dhënien e detit përmes ish-ministrit Farid Hoxha, ministrit Turpit. Ai ishte Prandaj, qeveria ka humbur legitimitetin për t'na përfaqësu. Duhet të shduket, duhet të ikim bashkë me Saliun, le ta marrim me vete. Mirëmbrëma të gjithëve. Unë jam Ervina, studente në Fakultetin e Drejtësisë, Universiteti Tirana. Bravo! Çdo student, çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë dhe më gjërë të na bashkohen në protestë për të drejtat tona. Ju lutem, mos keni frikë. Të gjithë bashkë jemi më të fortë dhe mund ta ndryshojmë Shqipërisë. Anullo projektet! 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 Bravo! Dua Shqipërinë për gjithçka, dua qërimia, do heqe me pastërtim, me dëshmëri, me dignitet, ashtu si se të shkuam Shqipërinë. Po janë dy guri, Besiana guri dhe Sasa guri. Lutem tani, hajde Besiana. Shqipëria shqiptarëve! Mirëmbrëma gjithëve. Unë jam Besiana Guri, aktiviste mjedisore. Na janë dashur më shumë se 10 vjet për të mbrojtur lumin Vjosa dhe degët e saj. Në 2023 një arritëm një fitore e madhe. Sot jemi përsëri në betejë për mbrojtjen e mjedisit, por beteja të tilla janë përtej mbrojtjes së mjedisit, kanë të bëjnë me demokracinë, kanë të bëjnë me të drejtën e fjalës, me të drejtën e protestës dhe kanë të bëjnë me bashkimin. Jam shumë e lumtur që sot shoh shumë njerëz dhe nëse vazhdojmë në këtë mënyrë, nuk do na duhen 10 vjet për të mbrojtur nartën, por vetëm 10 ditë. Bravo! Duhet të kuptojmë që kauzat janë të gjithëve e duhet të kuptojmë që kjo është një nga nismat më të mira që po shoh dhe jam shumë e lumtur duke dashur të mos lë pa përmendur këtu artistët që e kanë mbështetur kauzën e Vjosës prej vitesh dhe të parët që kanë shpërndar lajmin për netin, për nartën, aktivistët e ndryshëm, qytetarë të tjerë, banor, aktivistët e Florës, të cilët janë në një situatë shumë të vështirë dhe shpresoj shumë që të kenë mbështetjen e gjithë ne. Edhe zbëjtë sa Guri që është më i vjetër, zbëjtë nga Guri. Nga udhëshën
më shumë se 10 vjetë dhe na udesh që të na shohin të huaj ndërkombëtarët dhe të na ndihmojnë. Por ne duhet ta gjejmë forcën tek njëri tjetri dhe patjetër të marrim mbështetjen sa të mundemi nga të tjerët. Nëse na udheshën 10 vjetë për Vjosën, 10 ditë për Nartën, na duhen 10 ditë për gjithë Shqipërinë. Për natyrën tonë të pasur, për të ardhmen e fëmijëve tanë, nuk është një pasuri që e kemi vetëm për vete, po duhet mendojmë se çfarë do t'ju lëmë fëmijëve tanë. Faleminderit. Bravo. Atëherë, do e mbyllim këtu sonte me fjalimin e sezonit që ka qenë një ndër të plagosur i djetë. Nesër ora 6 tek monumenti i krye heroj Gjergj Kastrioti, si simboli bashkimit, si simboli forcës, si simboli energjive pasta, do më shumë 3% që ka marrë në Shqipëri. Nesër ora 6 do e mbyllim me sezonin. Qytetar shqiptar, kudo jeni, brenda dhe jashtë vendit, erdhi momenti që secili nga ju shqiptar, apo vlonjat, apo ju në Putrin, apo ju në Rjoll, Bravo, profesor Guri! kudo që jeni, në Bregdet, në Mal, në Alpe, në Kodra, që ai është shqepur si dikur, para arqit e ti, përshesi çdo pëllëm tokë shqiptare, dhe të boj çdo shqiptar të ndershëm, por me këto që më shef syri sonte, ka si me dje, një besim i madh, Bravo! një shpresë Bravo! sepse nuk Nesër të sheshi Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në orën 6. që nuk Çdo që është fitore, live s'kishe mundësi sot të vi nesër. që të rriqen, Shpërndajeni si njoftim nesër në orën 6 të sheshi Gjergj Kastrioti Skënderbeu, në Tiranë. që luftojnë me të drejtën e vetë natyrore. Berisha Bur, Rama Bur, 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 Berisha Bur. Jam në një mendje me ju, në natyrë në trashëgimni, anoj djathas, po kur e djatha dhe e majta bën bashkë, Oponsitat jashtë vendit që bëjnë bashkë për ndërtuar kombin e tyre, ndërsa kanë bërë bashkë për të shkatruar kombin e tyre. Prandaj, qytetar të dashur, shqiptare e vlonjat, Mariolli deri në Putrin, të jemi të bashkuar si thuprat e Gjergj Kastrioti dhe me drejt. Sofia e mbron për nesër orën 6, sepse fiksojeni fort, nuk si geolog, si ekspert medisi, si hidrogeolog, e pa fund sa zanate më kemë, po do një them me sigurinë më të madhe, ku duat paravajqohet me qim pekën, me plem fefiun, të cilë i bëjnë o sana dhe parafa investimit 4 miliard qoja euro, ku nuk është qështje investim kompleks turistik, për është kapitje e një tuari. Bravo Guri! Bravo! Rara është të tokë perandorati, as Veneciani, as Romaku, as Sultani, as komunizmi, la 200 metro rrër pasën, nësa gardi tije ishe deri atë që quhet vi e ujtë. Prandaj, po e mbyll, vetëm bashkë, sepse veç e veç bëjmë hiq, nërsa bashkë bëjmë hiq. Kjo është e kida. Atëherë dhe motra, shqiptarë, territarëve që jeni këtu, sepse shikoj shumë vajza dhe gra
jam shumë e lumtur që jeni këtu. Duhet ta afrojmë këtë. E kemi nisur shumë spontanisht dhe jemi bërë kërë shumë. E kemi në durym dhe dyrë që se cili prej nesh që nesër të vime dhe më shumë. Me familjar, me miqë me shumë. Të njoftojmë njëri tjetrin. Shkojemi në orën 6 tek sheshi Skënderbeu, tek monumenti herojit tonë. Rreth Skënderbeu! Ma shojmë drejt kryeministrisë. Se nuk do të lojmë, derisa të anullojmë ligji, derisa të anullojmë përjetën. Gjergj Kastrioti! Gjergj Kastrioti! Gjergj Kastrioti! Gjergj Kastrioti! Nesër, Njoftoni njëri tjetrin. Gjithë së bashku, nga sheshi Skënderbeu drejt kryeministrisë për t'i treguar kësaj qeverie që ne jemi më të fortë dhe jemi ne pa janë ata, nuk është janë ata pa jemi ne. Cili prej ju duhet të gjithë bashkë gjithë me shokë dhe familjarë. Sot keni bërë histori dhe të bëjmë i bashkë që të bëjmë dhe më shumë histori e ta shpëtojmë Shqipërinë një herë mirë nga kjo qeveri mafioze që na ka pushtuar në çdo. Respekte me përullësi për gjithë ju që erdhët sot këtu e nga të shpresë Shqipërisë. Atë që dua të them është, ju lutem, mos e harroni Vlorën, sepse Vlora ka nevojë për ne. Do jeni të sigurt që të gjitha zemrat që rajnë Shqip janë sot këtu. Vetëm dy këngë di, por njëra që më prek më shumë pas himnit të flamurit është për më moment dhe do ta këndoj dhe një herë.
shumë! Akoma më shumë se jemi fat! Ja vete plako, super protestë do. Super, bilion valla kisha ko pa gjë tillë. Bravo. Kjo ishte protesta, realisht më ka emocionu shumë. Ishte për veten tonë, për vendin tonë, për tokën tonë, për Shqipërinë tonë që ne ndoshta I kemi çuar pak larg aty se çka kemi thënë që nesër ndoshta nuk do të quhet më Shqipëri, do të ndryshojmë dhe emrin, por kështu si po shkon situata, duket sikur po bën realitet. Për shkak se ne do të jemi drejt kokën, nuk kemi shprehur pakënaqësitë tona, nuk kemi shprehur revoltën tonë. Dhe diçka që duhet të thuaj se po mbodhe përshtypjet e protesta, nuk ishte shumë policë, qoftë tek Ministria e Brendshme, qoftë tek policia, tek drejtoria e policisë tek Ministri Mshyri, qoftë edhe tek Kryeministria. Se po ta shohësh kur organizon për shembull protestat partijake që kryesisht I organizon PD-ja ose këto të tjerë, sheh një varg të madh policësh që bën rresht aty. Ndërkohë që sonde s'kishte. Nuk e di se si ma shpjegoni këtë. Për gjithë ju që jeni gati 1000 veta që jeni live, jeni duke ndjekur të live dhe këtë që po them, cila mund ketë arsyeja që nuk ishte shumë policë sonde, domethënë te Kryeministria. Nuk e di si e shpjegoni këtë gjë. Pra, paktën mu më vjen I mendim që ajo se çka ndodh herë tjera është një organizim midis dy partive, Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Pra, mazhoranca me opozitën, le të themi. Këto të ngrihen protestë, e din që të ngrihen protestë, këto nxjerrin policët dhe I ushqejnë frikën gjithë atyre tjerëve që janë duke ndjekur nga ekrani. Është shumë e habitshme që sonde s'kishte shumë policë. Kur organizon Partia Demokratike me 10-20 veta që dalin aty, ke 300 policë, 400 policë. Vinë ato me makina policie, me zjarrfikse, me ambulanca, me gaz lëcjedhës, bën një show, një spektakël pa parë për t'i ushqyer frikën gjithë shqiptarëve që e ndjekin nëpërmjet medias. Kurse sonde ishte çdo gjë ishte spontane, çdo gjë ishte pa organizim, ishte e lirë, e thjeshtë. Gjithë secili foli, shpreu atë se çka ndjente. Na. Mi që ju përshëndes, natën e mirë, faleminderit.